hvor ikke ble det moskets, det var bare som ble det kom bare til sånn driv. Jeg prøvende meg, og de vet meg rast, jeg vet om de når spi på noen til ditene, natene, de er sånn një kohë të gjatë, sepse i duke është një vendim shumë i zoshëm për të marrë. Dhe më thënë, korrigjohës tërë korrigjohë, që Ismail Kadareja i ka parë ato materialet a shumë me ato është i vetëmi rase. Rast tjetër ishte kur duesh vendoshtë për shumot, që s'ka shumë rëndësi, për vëndin kishte edhe politikisht, se gjerët i shikonte edhe politikisht, është për hidrocentralin e Skavicës, sepse jo vetëm ishte i vetëmi pas e që organizonte në tërë sistemin ashtu hidroenergetik, por ama kishte, nuk kishin para anën, a i shikonte anën politike. Politike ishte se Peshkopisë që kishte tokat më të shëndetshme edhe më të mira, dhe më të i futeshin në nuj, një, ana politike, që do ndodhë me këtë popullësi tradicionisht të pasur, të mirë, dhe më thonë punëtor shumë, një, edhe dyta, kufiri me Jugoslavinë, dhe më thonë, edhe si kur të kishim rënd dhe akor që do të marim dhe andej tokat mene, po, do pësar shumë kufiri, dhe më thonë, ndetë, e në fakt, a i su bë për arsye financiare pëse, po, edhe këto kishin rëllë, mirë, po, a i nuk vendosë do të për këta. Edhe gjerë vonë, unë kam folë, kur unë folë, pas kësaja, njarë vonë është folë, unë kam marë Farodin Hoxhën e i themë, ba mëndë sa është diskutuar kjo një, me gjithë e tashti ishin rastet ndryshe. Po, kur diskutua për fenë, për shumë, për faktin që në Shqipëri, Shqipëria do shpallë i vëndë ateist, kisha gjami të prishën, ishte një vendim personali e në verë Hoxhës, keni qenë ju, e digjonit kër a i fliste me ju, ishin në flistit në darka për këto vendime, vendime të rëndësishme për Shqiprin? Ja, për këto është folë, për shumë kur njau, asë unë, asë a i, nuk dinim për një gjithë të tilë që pëndote. Êshtë rasti tilë, ne kemi thënë, dhe është kjo është e vërteta, që iniciativa u morë nga poshtë. Në më thënë, naturishtë, sekretari i partijisë të Durësit, për shumë, nuk është se nuk e dinte dhe ndoshta dhe me shkollën e Infrashit që mori iniciativën, kishën rënda korte dhe bënde se këto gjëra po bëheshin dhe në kinë fjallëvinë. Në më thënë, deshtë të ashtu, që nuk ishte e lejuar një gjëtë të tilë, një vendimi tilë gjërë këtu. Mirë po, një anë tjetër ishte e mberit që shumë gjëra që mereshin iniciativë nga baza, për shumë gjëra, ja dhe për kooperativët, për shumë, që donin nga kooperativë të këthjet ndërmarje, propozonin, zgjate shumë që me shumë kujdes të bindeshin që atë të mos e bënin fjallë vjenë ose në një rast tjetër. Kështu që respektonte dhe në çështjen e vendimit, pasi kishin filluar të bënin këtë aksion, e veri edhe me Ramizin, do me thonë që bisedonin si sekretarit, sektorit ideologik, dhe me thënë, si t'ja bëjmë kësaj punët ashtë, dhe me thënë, si t'i kundërvijemi rinis në këtë gjë, se fundit, kishë një vlera jo se është që është e edukimit ateist, dhe me thënë. Mirë po, edhe në fund vendosën, që ta aprovohet një gjë të tjetë, është tjetër gjë që baza shkojti në ekstrem pas taj, vetë.